Kryeministri Edi Rama nuk ka asnjë dyshim se kush do të fitojë zgjedhjet parlamentare të 18 qershorit. Gjatë konferencës së fundvitit me gazetarët, Rama ju drejtua përfaqësuesve të medias se edhe ata e dinë që kjo qeveri do të rikonfirmohet në pushtet pas 6 muajsh. Kemi një ekonomi që rritet në mënyrë të qëndrueshme. Sipas gjithë parashikimeve do të mbyllet këtë vit me një rritje midis 3.3 dhe 3.5% gjatë 25 vjetëve të këtij procesi kalimi nga diktatura e proletariatit në një demokraci funksionale, nuk ka ndodhur që qeveria të bëjë një spostim kaq masiv të ardhurash në arkën e familjeve në formën e rritjes së rrogave të pensioneve dhe nga ana tjetër asnjëherë më parë rritja e rrogave të pensioneve nuk është shoqëruar me uljet borxhit, por përkundrazi është bërë duke rritur borxhin. Të ardhurat e vendosura në dispozicion të pensionistëve, 630.000 pensionistë, të familjeve në ndihmë ekonomike që për herë të parë marrin një mbështetje solidare për festat e fundvitit, punësimi ka shënuar shifrën e fundit zyrtare prej 187.594 individësh që janë sot më shumë në librin e taksave dhe të sigurimeve shoqërore të shtetit. Dhe po shifra e fundit zyrtare është se vetëm në rrjetin e zyrave të punës të Republikës së Shqipërisë kemi 37.000 vende të lira pune. Mund të bëjmë patjetër shumë më tepër se kjo që kemi bërë dhe do bëjmë. Në këtë drejtim shkon edhe programi i madh i investime publike për 1 miliard eurosh. Besoj që as ju nuk dyshoni që kush do fitojë zgjedhjet vitin e ardhshëm, siç nuk e dyshoj unë, siç nuk e dyshojnë as ata që duan të fitojnë, po e dinë që fitojnë dot, kështu që ne s'kemi asnjë arsye të marrim masa për të afruar zgjesit me politika ekonomika apo financiare elektorale.